Shkodrës u zhvillua kampionati kombëtar i mundjes klasike për të rritur. Në këtë kampionat matën forcat 63 mundësit më të mirë të vendit, përfaqësues të 14 klubeve e rreteve. Ky lloj sporti i njohur qysh në lashtësi, si manifestues i forcës, guximit dhe bukurisë fizike, po parapet gjatë më shumë në vendin tonë. Gjatë takimeve patin ndeshje të forta, sikurse qenë ato Pepa Lame, Toma Balla, Gëlqerja Gogolari e të tjera, që fituan admirimin e publikut shkodran për luftën e fortë sportive.